problemet më të mëdhaja që ka mosha e tretë është që ne prindrit që i kemi shumë gjan dhe i duam shumë, dhe un kam të drejtë ta them këtë se hyn në këtë dal nga dal në këtë cikël, është që ne kur takojmë fëmijët fillojmë dhe ankohemi. Sapo i takojmë themi më dhëm këtu, më dhëm atje, opo po si kam qenë sot, opo po. Fëmijët nuk duan ta dëgjojnë këtë gjë sepse në mënyrë të pavullnetshme, fëmijët duan që prindrit të jenë të fortë në të gjithë ciklet e jetës, se për ta janë prindrit, janë modeli dhe nuk kanë dëshirë të dëgjojnë çdo ditë që tensioni jot është kështu, që ti vuan kështu dhe pyetja e parte është që të thonë, "Ore pse s'ke shkuar ke mjeku?" E dyta të kam thënë 100 herë, hajtë të shkojmë të bëjmë analizat, pse s'do ti bësh? Këtu fillon kërcitja e parë. Dialogu më i shpesht kjo, pra, është dialogu dhe këshilla ime për gjyshërit, për moshën që hyn në moshën e tretë, mos u bëni të varësuar dhe mos u bëni gjithkohën duke ju treguar fëmijëve vetëm anën problemore. Filloni merreni veten tuaj në dorë, që kur të vi cikli fundor, që do të thotë nevoja për të shërbyer, në atë moment ti duhet e para të ka ndryshuar harta e trupit. Nuk e ma atë lëvizje që ke bërë dikur. Duhet të kesh kujdes me lëvizjet motorike, me lëvizjet e shpejta, ti bësh në kohën e dur, ta hash shëndetshëm, të ndryshosh ciklin e ushqyerit. Nuk ka nevojë të hash 3, 4, 500 herë. Po të ashtë ajsa duhet dhe të bësh lëvizjet që duhet. E treta, duhet të bësh një analist të pak të njerë në 6 muaj, në mënyrë që ti parandalosh të gjithë të këqijat, që të mos rëndohe shumë që fëmijët duhet bësh doktori vetë vetës. E katërta, duhet bësh jetë sociale. Dhe jeta sociale do të thotë, ti u shërbesh fëmijëve deri në kënaqësinë që të jep shërbimi, jo në detyrimin që të jep shërbimi, se në atë moment ti bëhesh i varësuar dhe duket sikur fëmin ti e ke si një objekt për të përfituar. Dhe fëmijëve ju duhet të thënë, fëmijë të dashur, ju nuk keni detyrë të shërbeni, po e keni të nevojshme të ndani me ta çdo moment të tyre, se është një poezi shumë e bukur e Dritara Agollit që thotë, për një vajzë që nuk kishte mundësi ta shite në nënën e saj, se ishte shumë e ngarkuar, pa fundësisht e ngarkuar. Dhe erdhi një moment që vdekja e mori nënën, se më mirë të marri nënën se sa fëmijët. Dhe ky është cikli i plot i jetës, se të gjithë jemi marrë punë. Dhe autori thot, ajo thot shkon shumë shpesh në vareza, dhe qanë që nuk pata mundësi. Por tani është humbje kohe, sepse asgjë nuk mund të rikthehet, për te edhe ndërgjegjes që të vret, në pamundësin për të shijuar. Që që duhet të shijojmë dhe të gjejmë kohën, gjëndet koha për çdo gjë, gjëndet koha edhe kur je ngarkuar në mbledhje, mund të qosh një mesaj dhe të thua, shiko, do të marrë pa tjetër, po mos haro, në darkë vonë, mere pa tjetër. Sepse pritja që t'je merë, është e tillë që i kryon një emocion të jashtë zakonshëm, dhe gjëja më e dhimshme është kur prindi ndjehet i diziluzionuar se ka iluzione nga fëmia e ti dhe si kur të gjithë botën t'ja qosht, po nuk i qove atë emocion, atëre e kupton se sa e rëndësishme është jeta. Në fakt, doja ta...